Këto baten nga dita e pare ciklit. Ah, okay. Febrat këtu kene akoma ka nevoj për informacion, sepse edhe kur vinë për konsulta, shikojnë këtë kërë i ke pas, shikojnë këtë kërë i ke pas. Do me thënë, cikli menstrual është halka biologike e jetës femërore. Dhe cikli menstrual është magjik. Dhe cikli menstrual ka një sër gjëra që mua vjen keq, që në për shkollat mesme në universitete ku do nuk e njofin, nuk e di. Tematikë jashtëzakonisht shumë interesante dhe kjo doktor dhe ky ovulacion, panel, po. Ky ovulacion që kanë probleme, kanë mungesë informacioni ende sot. Një jashtëzakonshme. Nuk din. Bile un po të them një gjë. Grat sot në 2022, ngelen shtatzane, nuk din çka në bark, nuk di si do lind, vete gjithë stres, gjithë ankth në maternitet dhe me keqja është që vendoset operacion në tavolin. Se si do lindë? Lindja, nëse lindja, shtatzania, shkon normal, 99.99% grua lindë vetë. Gruaja... Po për menstruacionet keni patur ndonjë rast ekstrem? Urdo? Për menstruacionet keni patur ndonjë rast ekstrem mungese informacioni? Ose skam, çdo dit ju them, dhe ju them atyre, të heqin celularin, se celulari po çmën dynjan, dhe të mbajnë menset në një blok të vogël, e ju kam të bile të mbajnë numrin e burrit, numrin e babait, të mamas, e kështu, dhe ciklin. Dhe ciklin, nuk din çfarë rëndësie ka dita e parë ciklit. Dita e parë ciklit është fillimi i vezës që bën ovulacionin. Ka me dhjetra dhe me qindra vajza që nuk kanë ovulacion, që nuk gelen shtatzane, nuk kanë ovulacion. Dhe po përmende shtatzani, do përmende ish fjallën hormon. Hormonet janë gjithë shka që sjellin. Dhe kjo, tek pyetja juaj, nëse do djalë, duhet të bësh marrëdhënie seksuale ditën e ciklit. Ditën e ovulacionit. Dita ovulacionit është dita 14. Unë bile i rekomandoj, për ata që të ngelë, sepse nuk tjetë, sepse veza... Për të mbyllur, doktor, po. Pra, ditën e 14 nëse doni një djalë. Po, nëse do vajzë, ditën e? Po, nëse doni vajzë... Pa. Shdo di tjetër. Dhe me këtë batut e nëse, nëse doni vajzë, nëse doni... Mund të bëdhe 3 ditë për para. Edhe 3 ditë për para. Për mua ka rëndë një familjeve të tjera që përdojët kundër sterilitetit është salata marulje. Për meshkujt apo për femrat? Për mua ka rëndësi të ketë fëmijë. Për gjithë. Me këtë mesazh duke të falendëruar doktorin, duke falendëruar të gjithë të ftuarit. Faleminderit që ishit me ne. Kalojmë në publicitet.